Erdhi prap dita për cheat day sot dhe ne do përlyemi dhe do kënaqemi duke përlyer me Firehouse, me katër repsat e rinj që vinë me shije të ndryshme, me classic chicken, kemi spicy chicken, kemi steak and cheese, edhe kemi një 5-6 të tjera, po 3 ka. Ky është spicy chicken. Unë them ta lyejmë edhe pak më shumë me spicy, me salsën time. Dora ime sikur nuk po punon, sepse nuk e dheva me salcë. Duhet të. Po s'u provojmë që tani biskot? Pas bre, biskot. Biskot, biskot. Biskot. Truri im nuk punon me dorën. Okej, e që që darë. Më diçka të ëmbël. Biskot, biskot. Okej. Kaq për sot.